Kontributi i paçmuar i babait tonë të pavarësisë Ismail Qemalit u përkujtua edhe nga Muzeu Historik Kombëtar. Në një ekspozit dhe një tryez të rumbullakët, historian dhe studiues solën edhe njëherë në vëmëndje dhe primtarin e Ismail Qemalit në administratën shtetërore dhe i det e tje reformatore gjatë gjithjetës. Vizitorët në ekspozit do të gjenë objekte personale të ti, si që është flamuri tavolinës, gota e ujt dhe pena me të cilën në firmos akti i pavarësisë, por nuk do të mungojnë as gazeta dhe libra dedikuar kësaj figure. Në këtë ekspozit, e cila fillon në mënyrë kronologjike, që nga posti par publik i ka pasur Ismail Qemali, ku ka qenë 27 vjeç, dhe në vazhdimësi, kemi bërë të mundur evidentimin e Lloydit, pra pikërisht të anijes të shoqërisë austriake Lloyd që solli delegacionin shqiptar nga Triestja. Sa i përket shtatorës muzeale të Ismail Qemalit realizuar nga Odise Paskali që deri në vitin 2012 qëndronte në Muzeun Historik ndërsa tani në Shesh, Koçi shprehet se Ismail Qemali meriton që të ketë një shesh qendror dhe një monument si një nga etrit kryesor të pavarësisë Shqipërisë. Ndërsa thirrjes së stërnipit Nedim Vlora, që historianët dhe studiuesit të punojnë më shumë për gjetjen e shkaqeve të vdekjes së Ismail Qemalit, historiani thot se edhe pse është folur shpesh herë për helmimin e tij, akoma nuk ka një akt ekspertize e cila do të vërtetonte 100% helmimin e Ismail Qemalit, por ka disa rrethana të cilat të shtyn të mendosh që ka ndodhur një akt i tillë. Ekspozita Rrugëtimi Ismail Qemalit ndër vite, e çelur për 100 vjetorin e tij të ndarjes nga jeta, do të qëndrojë e hapur për të gjithë vizitorët deri në datë 28 shkurt në Muzeun Historik.